Berisha, shantazhe dhe presione ndaj Irena Gjokës dhe Altin Dumanit. Ish kryeministri Sali Berisha ka nisur shantazhe dhe presionet ndaj gjyqtares Irena Gjoka. Kjo e fundit e izoloi në banesë dhe Berisha duket se ka angazhuar armatën e tij për të gërmuar sa më shumë për gjyqtaren me shpresën se ajo do të tërhiqet. Në fjalën e tij në dritaren e banesës mbajtur sot, Sali Berisha ka paralajmëruar se shumë shpejt shqiptarët do marrin vesh se kush e kryeson gjykatën speciale. Berisha deklaroi se shqiptarët do marrin vesh se çfarë përvajson Maneku Gjoka. Pra shantazhi pastër ndaj gjyqtares, po ashtu nuk urseu dhe Altin Dumanin e spak. Po ashtu A i ju hakërui analistëve dhe gazetarve duke thënë se ata që përdorin studio dhe penën si hanxhar mbi opozitën i allum i shoqërisë njerëzore.